Kapiteneria Portit Marje. Jemi në plazh të Shën Vasilit sot deri në orën 6 të mbrëmjes. Marje, ju faleminderit. Edhe pse piratët në të kaluarën janë cilësuar për jetë të shturur, ata në filma dhe në libra të ndryshme na kanë bërë për vete që nga vezhlia. Interesante është edhe historia e piratit të vetëm nga Shqipëria, Alexander the Pirate. Unë pata fatin që e kam pak të anije kur po ndërtoj, më joshi totalisht, më futi në atë botën e vjetë dhe thash që du me punu këtu, du me bë piratin. Kam porosit të kostumin dhe e vesha një moment, e pash vete në pasqyrë, unë që nga pirat, pse jo, dhe që atë ditë që prej 3 vjetësh jam duke bë piratin, ditë pas dite me njerës të ndryshëm, japim kënaqësi njëri tjetrit, unë e perfekcionoj rolin, edhe ka shku për mërkulli, është puna që nuk e kisha ndëruar që mund të ishte kaq mirë, po nuk do të ndroja kur me një me diçka tjetër, me zana tjetër. Po ti si pirat, a ke gjetë ndo një tokë të ndër? Shiko, toka mua më zë. Shku që jemi mirë me detin. Qa mund të themu në tokën? Toka e vetme që është e imja, është dyer në muaj zbatica. Kur treqja e hënës e qënë detin brapa, ajo tokë është e imja, ty ngrë flamurin ti. Kur kthehet e merr deti, nuk është më toka ime, kështu që nuk e kam me tapi, nuk e kam me certifikat, po e kam me ciklin në norë. Sigurisht që frymëzimin më të madh e gjente të piratët të mdhenj. Inspirimi më i madh është pirati Karaibeve, sepse pirati një farë mënyre nuk është aji forti, egri, me një sy, me të... Po është aji që duhet të bëj marveshje me të gjithë. Edhe fundit duhet tjetë i kënajshëm, si për piratin, si për pengun, në i farë mënyre. E ndërpijet e tyre të preferuara, dihet që është alkoholi. Nuk duhet me qenë esëll. Kjo është e sigurt. I pit? Jo. Ose po. I deur? Jo. Po që le të themi një farë mënyre, gjithë lundërtarët e kishin qef pijen. Edhe unë me kam qef pijen. Brenda limiteve që na lejon lundrimi, siguria e ekipazhit, edhe gjithë tjera. Jo me kotë, piratët thonë, të vërtetën mos e thuaj, e as të drejtën mos e shtrembro. Jep dy variante mesatarisht të besueshme dhe e lëri tjetrit që të zgjidhë atë që do. Ndërkohë që ti nuk i ke premtuar të vërtetën, po as nuk e mashtruar. Është ai që zgjedh të mashtrohet. Pirati ka gjithmonë të drejtë.